Jo, unë jam i vetëdijshëm që terapi specifike për COVID nuk ka, se unë jam stomatolog me Natyrisht, profesion. po. Po, krejt lufta që mund bëhat në është që më thonë mejkve plan ndalu superinfekcionet, që në infekcion bakterial, në i si më thonë të, edhe unë fillova me antibiotik pero, si të me tableta, por u pake që gjendja shkoj këtu ke u kecu. Edhe u dash me kalu në infuzione, u dash me rri dozën e infuzione, dhe i sa rritëm, si më thonë, në katër infuzione në ditë. Boca më të vogla, po për shkak terapisë u dashkë me u shpërnda 2 herë në ditë nga 2 boca infuzioni. Po këtë kjo ishte me i parandalu superinfekcionet, që në një mënyrë organizmi me qenë i lirë të luftoj vetëm me virusin e supozum. Të është po e lamë supozum, kemi bërë në gene analiza, shenja tipike që ishte një infekcion viral. Të është mos të një detaje me i se leukocitet ku kanë qenë, limfocitet ku, po shenja tipike një infekcioni viral. Qartë. Edhe disa vizita i kemi bërë, i kemi përcjell gjendjen, dikur filloj me u përmisu, e kështu.